Pune minieră, mineralii, dar trebuie miniere, miniere în tiul, miniere în Kalimashi, în Cux. U fudă în Jugoslavă, în tot, edhe merg în Kromin. În teritoriul shqiptar. Teritoriul shqiptar. Mirë po kuj e dinte e në rogja. Edhe tha lerini të fudën në tokën tonë, thell. U fudën këtej, i fudën i gjyqë ndërkomtar. Me dy akuza, vjedhje të pasurisë dhe shkelje të integritetit. Se kanë kaluar vinë e kufirit. Edhe, jo më bëllën minjerën, po paguën në Kromin. Që bodhër, ose një piramidë në Skërtecë. E këshim prua ta 5 metrë ma këtej se duke është teritori, për të parë. E mori veshtë, bëri protest, mlodhën 2 shtetët, bëri komision ushtarak, u tha Jugoslavë, merë një piramidën, që e diku ka gjerë. 5 metrë. Ka patriotë që aji. Aji shqiptare, shikosh libra e ka botuar. Gjithë figurat e kombit i ka botuar. Për Kosovën ja do e lexosh të titistë. Edhe si e kanë mashtruar. Marveshja gjatë luftës ishte që Kosova në vetëvendosje të kalonte në anën e Shqipërisë. Titu a pasaj i përgjigjet, thotë nuk në lën sërbët. E kam keq me sërbët. Po unë jam dakord. 80% e ushtarakve ishin sërbë. Edhe në dhe që i kishtë sërbë. Dërsa atë punën me vrasjen e patriotëve, që i thotë Salimani, atë e ka bërë në bashkëpunim e Kadria Zbiu, me fëqorë shenën Stane Dolanci. Ko ku vjenë më patriotës e? Së të falë dajë. Nuk të falë. Kam punuar vetë. Traftarë kishtë, Kadriu, Peqori, këta i ka patë. Ramizali, Ramizali është Boshnjak. Baba i ti ka ardhë këtu, ka qenë vendosë një fshatë Shkodrës, pasaj zbritin Shkodrë, kjo herë balliste, herë partizane, të ne s'ka pas balliste, ishi nacionalistë. Urdur gjej Macedon të vrarë, s'ka, to një lirim. Unë jam mirë njojtës, për gjitha këto i jam mirë njojtës Mustafës. Sëpësa ajë që të mëni me edukoj me frumin e patriotisë, të atë të dashkurisë. Baba jënë smerësh në një farë, le zonde të salita sepse i le zonde. Pra me të pasë, merësh me penë, shkonë të këndatë në gjami, falë të bajrami në gjami, kurse Mustafa zvende kur. Mori fondet e katullit, shiten drut në send, edhe mori fondet, me fondet që mori nga drut, bëne rrugën për majqin, deri në brektmatë që i thonë, po, aty bërë edhe një gjami për katune, se sem të s'ki gjami. E të bërë gjithë dhe Gjamustafi bërë një këtë? Po, Gjamustafi bërë një. Edhe kur i thanë që nuk e bërë minaret, i thaje, për skarën si të falën ju edhe pa minaret. Ko gjële t'hyp të arë gjeladinit, thale të rasezat. Si që vetarë, pa. Ti bërë dhe bërë. Që e në Rumani, në Greqi, në Turqi. Dhe Mustafa, dhe Mustafa. Po së, sa që një porta e borë që e, në ndonë të shumë, më më karri për e. Më banë të afer. Nuk më shonë të rë. Nuk më shonë të rë. Më mërë të rë, si të më ishe shumë i gjatë, rëtë 2 metrë. I shumë i bukur, brunë. Në vinte i thatë, si vinte i mbushën? Shpatullë atë kajtë. Da. Burë që ajë, më në pashë, më s'kishtë. Si ndër më dhejtë zesë, më stakjit e zesë. Më vesh, a kishte më vesh ti që kështu më bante? Jo, s'vinte kure. Kur me ti? Jo, me kostumë rinda. Me kostumë, kur ish kuna për kësullë, më bante një kësullë me. Në ato të kuqët. Aha, të kuqët si vërë për gjejë. Arabe, me atitke në shumë. Aha, a më në këve ndonë të shpeqë. Ta të regojë në fotografia, i ka ecur si qytetar, jo si shqatar. Ma bëni kej fotografit madhe, se di që unë kam nostalgji për të më bo ndërë, mirë po mua më... Kur është e me pa shpeqë,
Nuk ban shpirti, si thonë. Ban shpirti, i pushia i thënë që do vdesë. Se ka dash askushat e sa unë. Edhe mua askush më ka dash saj. Edhe askush nuk i ka një unë atë, si e ke një ti. Ja, asë një fare. Si një e fmire ti dhe atë saj një pjellë. A i më bëri korjerë mu. I vogërë, vajta qoba ultimatumë në italianë, për një të dorëzohan. Edhe në kur... Pa si u bo, si u bo kjo punë? Kur dorëzohan italianët, a i më nëzori për para mua, para italianëve, me automatik. Unë i vogërë me automatik italianë. E italianët shikoni në. E më do ndërshu, kamerë. Nua u se besoj që ka dhe. Me të kytyrën e ti do vde zë u. I buri rralë. Shumë buri matë. Shumë buri matë. Ishtë të tari matë. Të thashën si i panë. A dhe shkënë gjenë. Po, thë, po mua më ke djallë, si do më lësh më që. Për nënë kita, a i nga u disa nënë? Ngreu dhe të mba Ramazan. Aha. Ha, ti më i nënë, ta për një, ta. Uuu, o birë, ta, po a tjeta si do më bëjë. A tjeta më ke djallë, ti do më marrë që. Më brendë, zëllëja, më. Pasaj si i vogërë, më për gvelte, vinte mi gjatë gjeladin të ne. Gjeladin i sensës ishte i gjatë, i holë, edhe i zbulon të këto kërçint, i këte me pantalona. Edhe unë shkonja nga mbrapa dhe nga cmoja me kash, ta i kruhësh. Kruhësh. Edhe një ditë më kapi. Edhe i tha Mustafa, sa më mori a i ramet pas e më futi ati në koridor, më qojnë dhe dome dhe u binte duar dhe bambe më thosh mua bërtit. Për ti se unë mjaftë, edhe ai ky këte i thosh, lere mjaftë o Mustafa, mjaftë se s'ka i vogët. Ku më rritë? Po kur më dishte me gjerdan me fishekë, më vinde ko burë në brezë, më vinde atë kësule në parë. Ti se për një djala i shkreti, këte e kishe? Më do ndër shumë. Asaj ka pas vitë mbaj, dhe. Pasaj. Një avë para që të vritesh, më takoj. Erdi më takoj, një gjo thakë. Po deshe, thakë. Zudia ka dhe dy djemë, thakë. Vajzët e mija s'ka më vlarë. Ti tha unë do vdesa, to. U pa puna ime. Tha, kujdes, tha, bo vla për vajzët e mija. Po, sa që në? Ma kalu në manetë. Ta shti për shumë luna të, kushdo që vjenë, këtu, unë themë, a manetë, shkoni për qafoni. Edhe kur më nga të smonte në i kaur për emnin e tia, pa ndaj mu qe për mua, sës. Ti e kupton vetë sa e kam dashur. I kënë 65 vjetë, unë jetoj me te akuma. Buri rrallë isha, buri me që më shumë. Dhe më thonë, një avë ditë para se ta vrasë në rrallë? Ja, erdi më takoj. Një gjetë e ti më takoj. Kujdes motra ta, kujdes vajzë. Jeni tre vlazën ta, ti bëhu vlada për vajzat e mje. Këj ko pare? Për s'mla zoti, nuk mla nate. Përnda i duhe, në kam amanet nga i, mirë për mu për qepi se ishte knaqë. E, edhe një farë amaneti, dhe plëtëso. Biro, unë kam e keqë unë. Unë s'kam qenë fmi, asë rini s'kam pasë. Kam kalu moshe 20 vjetë, po i risë kam qenë kumë. Sëpse kam bo punë që kërkojnë sakrifisa. Na i plaçkitën, na i moren hambaret dhe dritit e gjitha në alam pa buku. Kështë boni këta sërë? Vetë regjimi na i boni. Edhe unë ngrita që mësë më vrasën, shoqërova lambën e vulkanisë, se do blendë edhe i misër. Mua nëna, dhe dha do para, edhe shkova me lambe. Mirë pa im bante atë kësullin e kaurve.
Un baje kësull të barë. Kaluam balindodhin, shkuam në Qajle. Kur shkuam në Qajle, i thash unë ati, po qëkoj bre, i thash unë, mos m'japin i co bukë se jam i uritë, lambe. Shkuam në i mullin, mullinin e Qajles. Dy shqiptari ishin atje. U thash atyre, ore, këtu i thash. I kujt jem, më tha mua, i Mustafa Zemdar. Më thash, jam nipi. Mustafa Tërnicës tha, po i thash. Po atë qeke e ka ura, i thash, më jërdi me mua, dhe unë shkova me te, mos më draz njeri rrugës, di gjotha, mos i tregu ati ka uri, lere piki. Ka uri i ku, andej, mua më thanë, hape thesë. Merë të mjëllë në mulli, e mbush të thesë. Je i vogël, tha, e ngredot, Po do mundohë mirë, po mania për të marrë sa ma shumë. Edhe nëzor aparat. Nuk do pagu ish dinar ti, tha, po betë mo të rego ku e more. I thua i tha ma dha një katundar, po se ku shaj, ku e njohu. E mora, e ngarkova në krap, Qajle, Balindol, Gostivar, Në Gostivari që mos i prishe ato para, i futa në këmish, e bleva vetëm një akullore. Se më merë të jetja. Edhe unë nisa elitar në kra, kalova, në tokën. Kom? Në kom për me qa. Krejnë kom? Unë nisa në vlajnit, nalë. Mi pëndim një kra. Edhe kurën qita në gjysmën e rrugës në Vlajnic, mirë po, mendoje t'i kisha mbi 20 kile mirë, se bëja ta ma, sa e më themu merë sa duhe, sa të ngrehë. Ti kusën sa ma shumë marrash? Kur atje u loa, erdi një maqin, shoferin e quin me medali. Me pak thinja. Më tha mua, ku vetë ti? I tha, është këtu. I kujtje, i tregova, onë tagi u mbushën sytë me lotë. Hipën maqim. Nuk gjitëm do të, i tha shumë. Kishtë atë që apë sponin, kishtë atë si të bënë këmbët. Edhe më ngritjaj, me gjithë thesë unë lakë. Mirë po unë ula atje, edhe unë shtetan bi thesë, nuk e hoqa nga trupi. Edhe zbritan tërnicu. Kur zbritan tërnicu, se këtej, as në Raven, as në Vërtok, as në Ander, nuk na jepin mjëllë, vetëm sepse unë isha me të kaurë, me lambën. Kur shkova më shpi, me dole e zeza datë për para, o, birë i datës, më thamë, a mbrit e birë, mbrit a i datë. Kur ma hoqeja të thesin e mjëllë, Më hoqi tërkuzën këte i litari, këtu më kishtë ra lëkura. Dhe dy krahët lëkura më kishtë ra, i kishtë prej litari. I mbushë e sytë me lotë datë, vajta edhe ndanë mjëllin të gjithë bashkë për tjetu me lakra, me këte nëndaj. Kështu që jetëa ime ka qenë mjerim, vojde. Jeta, po jeta për shumë si ilegal në Jugoslavi. Në ato male, pa në grënë, pa pire, me të ndjeku, me këte i në ndë. Këtu pësaj, ju futa punës, në mjekësim ndimoj një general, Ibrahim Dervishi, a në ndonë shumë. Edhe nuk shkonjën në këto ushtaraken, nuk e lija unë atë ushtaraken, se ishe bukuraj. Me shumë kulturë, po i shumë interesantë, po shumë të formon të karakterin. Të formon të karakterin. Për shumë, mos korruptohër, së të njeri ju. Ka shumë mjetët që të korruptojnë. Karakterin. Karakterin është i lindur, edukohër. Po tre faktoret kryesorë, përveç tjerave dvogle. E para, mos lakmonit e fustanit. Se fustanit me në qanë. Mos lakmonit e parat. Edhe në gjithat nga gjepë.
Shikoj thosht, këtej thot vibra, këtej s'ka asnjë në shifër. Pra këtej ka vlerë, këtej është antivlerë. Natyra ka gatuar me shumë organe që ka bërë një trup të vetëm. Dhe për të komanduar gjithë këto ka bën sistemi nervor qendror, truri. Nëse pira ki truri tikën, atëherë ku vetëm? Mirë po këto të fusin në edukat. Psikologjia që bëjnë, për caktimi temperamenteve. Për shumë kur thosh, një njeri që e ndjek ti prapa. Shikoj mirë sytë kur bisedon. Mbaj mend, si reagon në pyetje. Si reagon kur i thua diçka të keqe, diçka të mirë. Kur flet, kur thot diçka, si të shikon në sy apo poshtë, a lartë. Mundo t'ja kapish vështrimin. Sepse kirurgia bën mrekulli që në atë kohë, bën plastik të fytyrës, po për sytë nuk ka plastik. Janë? Ata së në shehin e ujët. Edhe, ajo ishte arsim. Nuk ishte kotë. Dhe unë vjetë gjithë atë mundin tim, gjithë sakrificat që mundësisht dali pari. Po pa fyrë njeri. Dhe me një kusht, mjekësin mos e lë. Edhe atje mora medalje, edhe këtej mora medalje. Edhe këtej shkova mirë, edhe në shkova. Edhe në dy anë. Në dy anë. Pasaj më besuon, si që të kam thëmë, më quen në gardë, edhe në gardë, jo në forcat e gardës të organizuara regullisht. Unë shërbeja në forcat speciale sekretet gardës. Në grupin e civilve, që askush nuk njita si kuadri gardës. Edhe për këte më dekoruan. Që se gjej do të atë, se ku të që bërë. Qa fleta, dhe sakrifica, ku kam qenë i riu? Kam qenë i riu. Ky ajet haqgje kam shuar mirë me të. Ky i dreni caku. E kemi qenë miqë të gushtë. Ka qenë dhe një tjetër, ka vdekur ajë. Pasaj se ferin. Vdikjen të gjithë unë rojë. Një gorjanës edhe ajë. Vdisë të mbas meja. A ishët këtë me një grup dhe këtë a që të gardë a ju? Këta nuk u futën në gardë, po në shërbimin sekret kam qenë, mua më morën si... Nuk e di pëse më vlerësuan që unë isha në grupin e inteligencës, si quash në atë ko, të rigonicionit quash ajo, të vrojtimit, edhe fotografit e elementeve të mundshëm që mund të delnjë, e mua më futën në atë. A, dhe gjë s'kinder, shemullër me gjithë, që ka bon taj? A ishte ta një shërbimi sekret? Kush? Dhe gjë s'kinder, si ishte në Tiran. Seferi. A, Seferi. Seferi ishte në shërbimi sekret, pasaj u largua për shkak të moshës, për shkak të aftësive, nuk i kishte ato aftësi. Nuk mund të më. Nuk i kishte ato aftësi, për shëmu, kujtesën. Për shumë, unë jam gati, tani të riprodhoj ty një biset që është zhvilluar 50 vjetë më parë. Kush ka qenë, cili ka qenë në kryet, cili ka qenë në bishtë, si ka qenë biseta, për qëfarë problemit të t'i themë sot? Si atëherë? Njësoj si atëherë. Mirë për atëherë në testonjën. Ata më bëmë vlerësimin, ku e divën nga u bazuar. Si që të thash, për shumë, mbaj mëntur. S'ke nevojt, më pyet mua ta një dalë. A kjo li lajsences, a i ke ndjuhët i dhe njerë, a i ke patën? Ke. A i si ka shkuat, si ka kënduat me edhe me harmoni? Halili? Halili Gazisa. Halili që në Halili? Halili Gazis, ka qenë Halili, Jusufi, Shukria. Këta tre kanë që tre. Si kënduat? Tre. Njeri ishte që i bindë atyre vegleve muzikore, e më në fund punon të me udhërët. Ne e kapëm ilegalisht edhe e bëm në shërbim të sigurimit qytetit. Na jep të informacion për udhëbën. Halili? Ne edhe, Halili. Se e kapëm, bëri deklaratën ato, i tham, po dëftoga. Si mba mandu në, që atë duhet. Me thënë, për këtë punë, me testuën,
se ato veprimet i bënin pak thënë ty, i bënin prezencën tënde. Pas një javë të thoshin, ke qenë filan vënd, po, kush ka qenë atje, që ka ndodhër? E të dëgjonin me vëmëndje. Vlerësimi pësë. E ishtë natyra i ka botë. Jo, natyra vetë, kur thonë ta e kjetë dhonë nga Zotin. Nuk natyra, edhe pa isur me vullnetë pësaj. E në mjekësi kam bërë inovacione, në mjekësi, në ortopedi. Ose një ditë erdhi një fëmi, më thire i mjeku, a i kishë marua në Francë. I smërë të mërtiqë, nga difteriti, u mbilë gryka. I thash, salla e operacionit është mbilë, dhe si do ma bësh, miku fëmija, 4 vjeqë, edhe unë zora thiken nga gjepi, e dojgja në alkoli e shpova gryken këtë dëng, i futa i në tukë, këtu mori frymë, se mbytja bëtë këtu. U bo problem në spitalat herë, me përqafime, me putje, dhe, së shpëtoj fëmi nga vdekë. Shkadi, fale da, shpejt e shpejt, a i vdekur është. A, dashtu, dashtu i vdekur. Tu të marrë mëndje, të punoj mëndje, fraksion sekondi. Më thoshim pasaj, qatë, si e preve pa mpirje, pa spris të puna, ku ndin dhe dhimbja, ish i vdekur, i futa fiken, mbaroj sa. Kështu që, punën, i gjithë këto i kanë qenë lodhje, vetëm nuk kam abuzu për shumë, asë duhan, asë rakia. O biroa dhe unë, se normale, nuk ka njëri pa vdekshëm. Mirë po gjeja me e ligë është që të të mbetët trupit të vdestruri. Ashtë vërte e të e... Qa duhet të tëra? Truri për një moment për shumë mund pësoj, unë atë që pësoj ka sëmë një hemoragjit cerebrale, po nuk bëj sklerozëm, se s'kam nga e marë sklerozëm. Se unë nuk kam futur element t'ilë në organizmin tim që depozitohen në arteret cerebrale që t'merësoj truri. Po t'i një gjithë tjetër? Një shumë ndërhyrjet në kirurgji që bëja unë, fytyrat nuk i njohë, edhe sot po t'mdali e di se që ka pasu. Në që pozicion për shumë dhe ka pasu kockën të thyër, si e kam reguluar? Që e kam vënë në vënd të, i mba mënd një për një. Mba i mënd për shumë si e kam hapur. Në bazë të diplomës mo nuk më takon dhe kjo. Mirë po këto ishin aftësi të i kaluar diplomën. Kurse diplomën tjetër, ama të ushtarakën e kam ndosja, se obimë sekret. Këtu e kam të i kaluar diplomën. Edhe sot e sheti, po të shikojnë si kur në vinë mjekët për konsult, telefoni, varda. Ismet si thua, nga të ndërhyjmë, rruga më e shkurtër, është këtu, më pa dëmë. Pse ndërhyjnë ndë jetë? Mulli, kishte senca? Jo. Kishte o dy. Kishte, a? Ka qenë nartë mbi senc, pas e zbritën poshtit blundë dhe verbjani. E zbritën poshtit. Merin ujin e izvorit, pas e merin dhe uj. Ma ta në ure scensës, këshën bo kanal, në bje shkredrave të padjali Hilqës me shok, bën kanalin, prunë dhe umorin dhe ujë nga radik, quen atje dhe që blonë të valdëmë dhe thëmë pa pushim. Ka qenë dhe i mulli tjetër prap në altë ka qenë, në delë të burimi atje, e kishte ish mullir i Radës, baba i Nafitit. Vajzën e Nafitit, anën, i kisha unë klasë të parë. Edhe, pastaj i po ajo e morë, shkojnë Beograd i Radës shpia. Shpinë e kishtë të Trifonia, Trifja. A tërnit, kishtë mulli i sentë ma për parë, ose nuk mba me? Tërnica? E. Po ishte o mullini ka qenë para se të digjës Tërnica. Dhe pasaj e mori Vulkavia, ja morëm ne prapë. Se ishte në Tërnicë. Ne nuk e mbajtëm vetë, po ishte një i aratisur nga Luma, për hasëmri, që është Destan Duka, kishte marrë një grua nga Vau, kishte një 9 fëmi,
E për të ushtir me buk, Mustafa ja dha ati. Punot, a meru jetë. Amullinit. Amullin ishte i familjes, dhe familjes. Dhe Sanduka. Kishte dy gishta të prerë. Masa ndaj ka qenë mulli edhe mbibaj, thonë aty. Mullini mbibaj ishte, mullini ishte i Nistrovës. Nistrovës. Ishte te ura, ku kalon nga ura e shkurtër aty, që kalon nga Nistrova për mbibaj. Për balë, mbi mulli ka qenë shpia Reqës, Reqa i Papazajve. Një shpje bukur me gurë të gëvendur një, gjukache. Kishtë edhe një qëpuri. Mulli një saj. Shtiravica ta? Shtiravica kishtë, për shtiravica ta u dojtë, nuk bënë kishtë. Dimi shtiravica, sa aty kalon të zhullnja, shtiravica, reqin, të blujnë, edhe kërëkarnica. Që ishte më tutje, po e kishë më afrë mundirin. Të kjana ko? Aty kam qenë unë njerë në Bjeshtë. Në kam qenë, do më thënë, ishim ilegale dhe kaluam aty. Aty kishte, me gjithë sa jo ishte djegur, 50 vjetë më parë, aty kishte pëmë plot atë vitë, mollë, kumla, i Shtiravicë. Dhe ato mure përzume gjitha. Kishte dikun për shumë deri, kati para akoma në komë. Në Shtiravicë, po shumë pëmë kishte. E sa keqë në gjanda ashtu shkretë, ka të undi i djegu më pa njeri, pare, pëmë, pa zotë. Po kështu dhe në dëbovë kishte shumë pëmë. Njerës të s'kishtë. A peme që njerëzit si i kam bjerë? E, pra. A ketë katundin e një vishtës? E, një vishtë. A është botën shumë... Greka i një vishtë. A është botën shumë vonë, katundin një vishtës? Jo, një vishtë ka qenë, katundin vjetër. Katundin vjetër? Po të shkojsh atjerë për shumë, do gjesh në dërtesa që i kanë praktisën më përpara. Kanë ikur në Turqi e këta. E vendi bukur shumë, në atë grykën aty, rrethuë komplet me ahe, kurse, po të kalojsh, nalë do t'i kalon atë, vjen proja ndë i sipë, edhe është Bjesha, që quët ujë i kalarë. Oshtë edhe të hartë ujë i kalarë? Ujë i kalarë. Aty këshin stanët, ata që shtetit. Edhe në Shtiravicë, në Bjeshkën e Shtiravicë, kishin stane, ku kuron të ujë ashtu në përbjeshtë. Sa vedet bukure, që a ardhë, unë që i kam kaluat. Sidomos në verë, kalon në barë, a i barë i ashpër i shkurt, fongë që i thoshti. Edhe zoqët ngriheshin në barë, ku ka i vijë, këte, jande. Kur hezi njerë, të të mprejmë të shimë. Kurse, këtu të ujë kalarë, kishte qërshi tegra. Nanën e majtë, edhe qobantë atje, gjë e bukur shumë, pa këti dynjaja. Gjë e shumë e bukur. Kërë në gjitëm aty mbi qërshi, ishte një vend me gurë, për para nesh kaluan një grupi ma me flonza. Edhe kërë shkuam aty një pyrgë me vezë, vez roze, edhe nuk i nga cmua, se gjënatër, dhe ta i bëjnë kloqë që ata do të dalin zoqëtët. Dhe po në cera, po më të në botën? E sa të bubër ato bjerë, për shëmbull, në mes të Tërnicës, edhe Beliqicës, në Brestavicës, gjithahe, edhe në mes të malë, kishte lëndina, libadhe. Ata libadhe t'jeshin, po t'i shikojnë nga larkë, duke shenë sikur ishen shtru me që lymë jeshin.
dhe posha dyre livadë, burime. Sa dëllaj në pushkatuam pa gjithë. Kush të pëse e bënë, e bënë Vicente dhe e mënë vetëm si shetë? Që e bënë Mustafa? Asën, e vranë. I tepi, i bindet brisë. Ligori bënë ka visë. Jo, e. Pëse? Ata i kështë të brisin të falje. Biro, këto duhet të dini ju. Pa, të shti, a i din detajet i si kanë ndodhë këta, si kanë shkutun, edhe si e kanë vratë këtë dëgjën Mustafa? Kusha e di? Ti shemu, si kanë ndodhë dhe rasti, njërë ku kanë shkutun... Rasti, më falë, ishte tek muaj në Tërnicë, dhe një ditë në Osmanin Alin e Verbjani. E më tha më dojke, a manet të bajtë të këte andej, dhe se zidia djeta ime, ka jetë në djekur këte andej. Dhe pasaj shkoj në Bisenc, ishte lidur me tipin, edhe kishin bo një si kasole në dhe, gulluar në dhe. Me një qujtur Sabo, një kaur, kishin shkuar për gjetur bre për shinda. E kishin pa, shkuar në treguar në dëbë. Kur të reguën e mori vështë milicia, një milic në Tërnic, ka qenë ferit Vranjovca. Feriti erdi në shpi edhe tha, manore, e dini dhe e vrasën. Mirë po ne nuk e dijim ku është, unë thash, si kaloja i, nga këtu atje. Edhe thash është provokim, ajna kishton të vërtetër. Dhe pasaj kuru vra, Mustafa, erdi i tha në shpi, i tha nënes une vra. Po pse vra? Se do t'a zinjim gjallë dhe se ishte në zgjumë. Pandaj tha unë shtiva i pari të dalë që t'a vrasë. Se ma mjeri vratë, a i vdeku, si i gjallë. Edhe pasaj trupin e miqës Mustafa, edhe të Osman Alisë, i kanë varosur të një livat, aty ku është monument i Zhivkut, që që kërkon Zhivku aty, pak ma ndej, është një livat, majtës kanë bo një klub, tjatës e zhvari ku këshin nëzirë kumë për të regullu dikur o atë o pështine që është aty. Aty e ka trupin. Më këtë e kërkoj? A ju vetë shkoni që e mërë aty, nuk ju kanë lonë, të varos një vetë të bënë një shumë. Ulljore, kusht të linda është. Kusht të linda, kusht të jetë të trupë. Bajti nëna. Jo dhe nuk jepë të. Kur i thaj nuk jepë të trupë, hajde bajti atje. Ja dhe, është gjalli jo dhe, jo dhe nuk është gjalli. Po mirë i tha shkile, po nuk të le feja dhe ta shkeli të tepur. Edhe nuk i bëni tërë syri. Dhe me thonë, nuk dhatë njohën së është gjalli... Qa të thuarëve, qa flisënë, po t'jepë të trupinë. Do e ju keni lindur vole, nuk i dini ato tortura, ato masakrë. Masakrët e Terzicit, masakrët e Sedekut me Zhivkun e me Arizanin e Beliqicës. Më mirë që nuk i dimë. Pa ja përshemë, unë do pëdestër. Pa ja rëdi mosha, nuk është në i kiameti ma, dhe bëhet kiameti. Por normalisht, po të kisha mundësi. Po të ishte një regjim tjetër, mirë po të ashti pa e regjim është. Ata vedem kam frik nga Amerikanët, nga ndërkontarët, pa juve u therin prapat. Në kushte robrije, unë nuk mund të punoj. Po t'ja shi lirë që kojë që i nxerë. I kështë ndjerë krejtë atë? Që të dhja të t'i gjejë gjithë. Se për shëmullë, si do vdesën parë dhe njerë. Të sho njerë, të të kojë dhe njerë mosha. Mirë pas... Se banë organizme. Do t'je shi marë, se nuk më lejoa. T'je shi marë, nisë u kotë. Duhet të ruash. Se dhe Kurani,
Tek nga pa kujdesia e këtara. Se kurane i shkencë, në të zbërtej. Në zbërtej, le dzoj Freudi, në le dzoj dhe Muhammed. Kishim në atë ipën e Nistrovës. Djali motrës nënës, njëri u inë. E nëzorën gjyqë, se kishë mbaruar ca shkolla ndë nga Persia ndë e këte. Edhe, këta prokurori i ledzoja këta akuzën në gjyqë. Edhe i tha përgjigjë, tha, i pandeur. I pranon këto, tha, të lutën, tha, mi ledzo dhe njerë sa nuk i mbamën. Ja ledzon prapaj. E tha, qa e në të vërteta, qa ke bo nga këtë, qa s'ke bo? Nga to që i ledzove ti, tha, ku s'kam bo asë gjë. Tha, ju i meritoni, t'u a bëja unë, tha. Po duke me nduar që mund të më bëjnë t'ju mua, tha, i kam blen pa bërë. Asë gjë s'kam bërë, tha. E, kur erdi puna, pëse i që i dënuon me vdekje, këtë do e vrisim. I thota i fjale fundit, ta dit që të më pushkatoni kam dit lindin. E mbaroj. A dit që të më pushkatoni kam dit lindin. Edhe kjo është filozofi, vdes për një qëllim. Para vdel, që është dhe? Mos vdes me turp. Edhe aty ka pasën njerës. I kanë lëmë pa shkollë. Si thot një goshe i Malikëzi, shumë njërës të mdhejtët vdesin prapadhive. Shumë njërës të mdhejtë vdesin prapadhive. Se s'kanë mundësi, të shkollohen. Unë do isha i humbur. Edhe në qopë se nuk do më vrisin, do mbeta shenjë të sopi njëra. Erda këtu, punë e të kisha, më ndimoj shtetit. Kap këtu, kap atje, kap këtu, kap këtë, kap atë. Ulam, po kap ja gjera që nuk i bërë dhe mirë. Se filozofi lartë grek, thot, njerëzit i ndajmë në dy kategori. Inteligent të pa arsimuar, dhe të arsimuar pa intelekt. Inteligentët e pa arsimuar e kompletojnë arsimin. Të arsimuarit pa intelekt harrojnë gjithë që ka kanë mësuar. Unë i lexoj për shembull ata, filozofët grekë, gjërat bukur. Janë të kohës tonë. Për shembull e dënuan Sokratin 2000 vjet më parë, e dënuan me vdekje. I vunde kupën e helmit. Edhe kur dhan vendimin, e lan për fjalën e fundit. Edhe i thot gjukaci, si të duk dënimi, për mua tha që i shkëllqyër, për juve i shumë i mirë. Po si e shpjegon këtë, tha, për ty i shkëllqyër, tha, me vdekje, edhe për ne i mirë, po për mua ishtë i shkëllqyër, tha, sepse unë filozof, tha, që mu desh mua, tha, të flasë kundra palët demokracisë të uaj. Se që në atë kohë këndalë të bëjnë të ma e zbët kur, se dy mëndjet një njeri unë nuk bëhen të barabarta. E ka dhënë perëndia atë punë, se ndryshë nuk e të zëmbodha për para. Jo, unitet mendimi nuk ka, merë filozofin. Pandaj tha për mua që i shkëllqyër, mirë ma bërë. Po për ne dhe tha, për juve shumë i mirë, tha. Një grupë fshatarësh, u bëtë gjukatës, tha. Dhe kur jepni mendim denimin me vdekje, tha, kruani hundët, tha, i fshini në prapanis, edhe gajasën i sqeshuvi, tha. Më në fund, që kërkon, tha, më shirë, jo, dhe e pi kupën e helmit, tha, dhe zbatoj ligjit. E mori kupën e helmit, dhe zbatoj ligjit. Se që mund e është mua? Populli është gomarë, tha, që mba mbretin në kurisë. Po kur e mërzit shumë mbreti, tha, të këthejnë Luan dhe ha mbreti. Po ha mjerisht, tha, të këtë Luan këthejnë për sri në gomarë dhe mërë një mbret tjetër në kurisë. Si që kishim në atë shkollën e shërbimet e sekretë. Kë e një objektiv për të arritur një qëllim. Qëllimi është interesi kombit. Rrugën zgjidhe ti. Ti do zgjidhesh rrugën më të vështirë për ty. Po më të pakuptueshme
për kundërshtari. Nëse të rrezikohet të jeta, kërko një rrugë tjetër. Gjithmonë arritja e qëllimit. Objektivi është ky. Dhe i qorras, piken qorras njëri. Futu në deti, në qam pa busën. Ku vete? Kur nuk një këndin geografik. Në gjërësi geografike ndodhet kjo apo ajo. Do busën. Andaj themu, kam qenë fatkeq. Miku babaj, miku miqa, që e do një atë shumë. Na sakatose, na internuën, na morën bukën, na morën baktit, na morën jetën. Po, pata fatkeq që më qep aliu për të më vrarë, mirë po kjo më doli një diçka. Mu me leverdi. Sepse u shkëputën nga qenja kafsh, për të bërë një vinqë. Po kërë kanë internuët, kërë kanë qëllë dhe kërë juve? Po në si që kur në internuër në, unë isha vetëm kur në hoqin nga tërnice, në ashtu në sens, po sa i shuën, ande nga i shuën. Na i erdhe, na vastise, na e more dhe kafshatën e fundit të bukës. Dhe më shanë, ti e letë në tërnic, nuk e në sens? Jo, në sens jam letë, po sa i shuën në vendlindje, po sa i erdhe në atje, në vastise, në sikterise. Ate, ne në more në rreth 400 ca dhijë vetë. Përveç dhenve, lopve, kojve, njaje. I mërë një krejt, dhe me thonë... Më... Gjithëve dhe rrubat e trupit në i mërë. Unë isha me i marë. Më provokoni, këndër shtoje. Edhe më futën a livë. A livë, i vajdur atje, makinë u dë bës aty. Me gjithë të vlajnë me Ramadanin, në tha mua, hajde këtu tha, meri këtë roba, pëse di marrë të, uruj të sëtë. Ata u të bashkët aty ishin duke të nësi pashë, duke qenë gjithë një provokuar. Pasaj, dhe ja marrë të këtë gomat, po meri, që më duhet mua. I mori, kur shkojnë sensë, më tha mua se vjen nga puna, i lodhë, i vogë, dhe përja normë. Që pun punonje? Në malë, drugë. Po është drugë, po be? Të dyshë në më dhe në trupa. Ti merja, ti hiqja ato, ti qoja të sharë. Së ndimon dhe njeri, më duheshin mbajtur me bukata. Pa ba, pa miqë, pa. Pa ati burë në shpi, unë isha me i madhi. Pandaj dhe muni, urreja da. I thash ati feritit. Unë babën tënë dhe urej, thash, po ti s'ke faj pëse ke babën të. Ti nuk e ti fajtoar, ti e prap gjaku im. Edhe nga nana, edhe nga babë. Edhe në qovë se duhet mohoj gjaku në babës, i thash, nuk e mohoj do të gjaku në nënës. Kërë që prap ti e njeri u im, se mërdi këtu. Pasaj, në vajtë atje, i mori ato se ku në qojnë me Ramadane, me një kalë. Gomat. Gomat. Më tha mu mërë e ti, jo nuk i marë. Nuk i zëmë e dërë. Bazë e atre dite, më tha mu hajtë edhe në sens të një livadhi madhë i thoshtë në afer barëve. Më tha mu hajtë edhe se kam gjetur dy pushë. Pushë, hajtë i shoshtë. Mirë po unë tani eksperienca. Asë fëmi, bëri. Vete unë ati e shikoj dy pushtë. Merë tha njerë, jo nuk e zë me dori, dhe. Jo se dhja unë gjurme të këto. Nuk më intereson muaj. Ato pushtët i këshim nën vetër. Që të më zinë dhe me pushtët më vrisin. Nuk e marri. Kur u këthema nga puna unë, më thonë që i prurë i Ramadani ato, këtu ato gomë, po pëse i pranua, dita? A i prurë i ato, prurë edhe polici. Da je i kishë marri, kishë hedhur, ande këto ishin vetëm për të më... Kurth. Kurth. Këte kurth e kurdisë aliu. Më tha Ramadani mua,
Du shkova lartë, më tha muore, erdi policia në shpita, e dhe gjithë do bëjmë ne, tha. Do ikim për Shqipëri, tha, unë e ti bashkë. Miri, tha. Pritëm se do vinë. Kur zbrita, nga ta barët e ka urve aty. Dhe zbrita për të kroje, për të kroje Arsenikut që i tonë. Kur shikoj unë të kodrë Arsenikut, kishte dalë hëna. Sa po doli hëna? Në, Ramadani ishte me dy policë. Pritë. Priste me dy policë, në kam bishin ata. Aty i pas ta shumë, ja, shiko? E ja futa pasaj. Drejt aty, zbrita të guri, vabër, bjani nga meniku. Dolan skërtec. Të qafën skërtecit nuk dola se kësha prikë se ish posta atje. Dola lartë mbi një malë, zbrita mbi një katun që është këte e belovi që vëtë. Rash nga një gurë atje. E dole në këta? Dole në këta. Ja këshu, njeriu jo në më punoj. Po nuk digjom, zoti kur thonë. Ma preu mendje për të ruaj. Unë s'prej ka zjeur me dorë. S'ky shumë kap dhe. Një si të bregja unë isha, e para njerë isha i... edhe i ndjekur, një e dyta, si laja të të maqinë hapur dyërt njëra tjetra. Ata ka ndash të kapin flagrantës mua. A trosh aty të fysin maqinë dhe... Po sërë, e gjithë të punë a liu. Ske faj tita që ke baba liu. Qa faj gjithë? Po dhe liu s'ka faj. Si s'ka faj ta? Po ignorantër. Sa zërëti sajnë, krisin kur e vranë. Ngriti kokët nga qilë, fali o zotë, fa se zdinë që bëjnë. Se vrisin profetit. Fali o zotë. Dhe të shpirë matë njeri jo. Mirë po një dit, isha gjoja peshk me një mikun tim me i doktor. I drise qujnë nga Gjiro Kastra. Edhe isha shtrirë në zhavorë. Në perëndim, në mes karaburunit të Sazanit, ishte reja, ishte e kuqe, rozë. Dili në gjandi një lëmë zjarë, gjysma ishë mbytu në ditë, dhe gjysma akoma ishte lartë. Më tha mua, do ikim ismet? Jo, i thashtu, sa të mbaroj kjo. Më tha mua, pa hajdo, tha se edhe nesër ajo aty. Ajo aty, po unë nuk di ku do jemi. Pa me, lep të kjesë. Kërnicën e kanë djekë me artilleri, të rëzitin. Pra njerëzit në shpi, fmi, gra. Artillerinë e ka vunë gjatë e poshtë, edhe i binte me top katund. Këtë zinë të top. A kështu arsye të kitë e halisë, do me thonë të kitë një arsye speciale, nuk është që kanë bo fajrë diçka? Absolutisht, vetëm se ishin shqiptarë. Ishte i vetëmi fajrë, se ata ishin shqiptarë. Dhe donte që Trnicën ta merë dhe Beliqica. Pandaj kanë vuat kishën, se ata pretendimet teritoriale i bën duke mbjell kisha. Ska nevoj ta kje ta bësh kishën aty mbi komunë, ja ku është kishën të rnicës. Që është prishur, ja ku edhe varët e ka urë. Ka urë kanë qenë, është historia, e bëm djatë më apet. Po, ama Beliqica ka qenë me shqiptar ortodoks ose ka qenë ortodoks, shqiptar ortodoks mirë, po pretendonin ta marën të rnicën. Më thëmë, si teritorë, ka bëjnë të Beliqicës. Se Trnica ki shumë teritori. Kufizohesh me Verbenin, te ure Verbenin. Edhe mali lartë. Me Bogdin, ishtë një kodër lartë që quhet Guri Arushës. Deri në Bjerë. Me Vund Kavin, te Guri Qatë. Merë të përpjetë dhe shkon në Bjerë. Me Kiqenicë. Të Are Sabriu. Këtë ka qena jo, di Putarski dom që i thoshin ata. Kështu që ishtë teritori mathe, dojnë ta... Të ndajnë. Ta e morën ata Beliqica, ja, e pasaj e bënë park.
si i thonë atë. Park Nacional. Park Nacional atje vun monumentin e Zhivkos për hakmarrje. Shkërkon Zhivko aty, Zhivko ka vendin e Beliçit. Aty s'ka bu as luftë, s'ka luftu njeri as i gjithë. Aty kam bërë terorat. Kam bërë vrasi. Të pa fajshme. Se kush kish fajet. Baba jonë nuk prek të asë, po të gjende një monedë në rrugë, bërtis të kush e ka humbur. Mustafa spreku njeri me dorë. Ishte nacionalisht, shqiptar, qenë komunist. Ata kishin pretendime të tjera. Mledhe u bënë në Brestavis lartë, korjeri Shaul, e mua më bëndë me veta. Unë i bajë mandë gjitha ta, ishte Zhivko, Arizani, një delegacion sërb, ishte Tom Gjela, ose Tomo Shumski që i thoshin ata, nga pala shqiptare ishin, Mustafa, Imeri Verbiani, Latifi Rimnicës, edhe një aty tjerë që nuk i njifja, unë ishin nga Gostivari, edhe shqiptare të ndanë me përjashtim të Tomës, Tom Shumski nga Shkodra, atje, shqiptare të ndanë të gjithë në një krahë. Nuk jemi për kufi me Serbinë, nuk i përkasim Serbisë. Ne do luftojmë kufiri mirashtë, njëre mirë. Këvra u gjema, asë njëri. Edhe kur i zinë robi, merë dhe i qëndë në shpitë. U jetë dhe dhe bu. Asë njëri nuk dënojë. S'kishte burg gjema. Te kjo mledhe si u këmbajnë me këtë Zhivkon, si thotin. Po. Për çka e kërmbajtë në të Remledin, të luftojnë kundër Gjermanëve? Më falë, të bashkohen kundër Gjermanëve një tjetër, mirë për shtuan problemin. Kufiri si do bëhet, ata thënë kufiri është i zgjidhur, do jetë Jugoslavijë. Këtu? Këtu. Ata thënë për Jugoslavijës luftojnë ne, se kemi tre vjetë luftojnë për Shqipëri. Këtu ndahet sapi. Ato nuk diskutohet, u më vonë me vetë vendosje, ore ne kemi të vendosur. Vetëm kur nisëm ne kishim të vendosëm. Po, ne vendosim tani ta bëjmë luftën bashkë, po jo teritori. Për këtë punë jam prishur, edhe me Gjema, edhe me Mustafa. Po Mustafa të thashë në brigadën e parë, e morin Skërtes nga Ballarave, e zbritin me Nik në Rimnisë, një ushtarë rusë, bjelorusë me artilleri vdiqe, e barrosi baba jem, aty të para se të vesh të ura, kur vjen nga Senca, duke shkuar për në Vulkadi, është e rrugë në ngushtë që është me murë poshtë, që është lumi, që vjen Radika, është një livatë aty, aty kam bëj një klub tani. Rëz gurit është varri aty partizani, e ka varros baba. Se kishte vdekur e kishin lënë gjatë ata. S'kishin gota varrosë. E mori baba e që e të. Bëni barë. Buzë shkëmbit. Ma ka thënë dhe mua. Urdo varë e ati partizani. Ka luftu ata asë një një asë. Aty ajo plaka shkoje i tha që aty kanë një mledhje. Ky nga inati se i kishë kërkuar Bes, Mustafa dhe Gjema. Që Beliçize nuk do e prekish. Se do na quajnë për hakmarrje pse kanë djegur Tërnicën. Pandaj ne do ta ruajmë. Njëherë përpara është djeg Tërnicën nga ky, si tha, Tërziqi. Tërziqi, është djeg në 20. Në 1920. 20. E mas andaj kanë thonë mos vish ta prekish. 45-ën, 45-ën, do më falë, 43-ën, e 24-ën, Gjema me Mustafën i tha, Beliçice nuk do e prekish, sepse do na quaj për hakmarrje. Dhe ai pikrish këtë punë e boni pale angruar njeri, vajtje e dojtje Beliçice. Ta një në mori në qafë, se do thone dojtje Mustafa. Edhe ma se ndër ju kanë vutu në gjekit, për në bashkë se... Ata ka uri shina, ashtu tisha ka bo punat. Edhe në Beliçice, edhe në Bulgarije, gjithë rekër krifti vinte nga Shumadia. Atje ku kishte shkolla, edhe mësusi vinte nga Serbia. Që si populli veç ortodoks të kthejnë... Për të shkontarizu. Edhe folë të vetëm gjuhën sërbe. E, gjuhën sërbe.
Ta thash, govori srpski da te rezume i Bog. Obirova. Ata ne i kemi pasur. Kanë luftu bashk. Në kryngritit anti-turke, anti-osmane, kanë marrë pjesë bashk. Kur u formuë shteti shqiptar dhe shteti jugoslav, kisha. E boni në i boni armiqa të neve. Kisha në armiqsoj. Me ortodoksët. Me ortodoksët. Vinjën atje, ju i përkitin Serbis, këte janë dhe, dhe filluën t'i vjen dhe emrat. Për shumull, Ligorin e bën Grigor. Arte vjen nga Ari. Ja bën erte Artemia. Pasaj vjen t'i puna Milorad. Lekën Aleksandr. I ndruan dhe emra. Nuk linjën ta regjistrosh në qofë se nuk e vje emrin sërë. E figuan që këtu ata. Si për shembull, ajo ndodhe edhe në fund, para se të prishet Jugoslavia. Një shqiptar, për shembull, qonte në gjendjen civile, se të thash, unë kam qenë i lidhur, se punoja në agjenturë. Qonte, për shembull, në gjendjen civile dhe i thoshte, si do ja vesh emrin, Liridon. Ose flamur. Nuk ta lë, thoshte, Liridon. Po mirë mor, Liridon, e dish do me thënë, i thoshte ka. Për shumë në Kosovë, Slobodanur, unë e vejë në gjuhën time, jo nuk dhe e vejë. E përjetoj me dhimbje. Vesh kur vjen në matanët, ja? Përjetoj me shumë dhimbje. Sepse, kam edhe një dhimbje tjetër. Mua nuk më mundon, skleroza. Trurim kam betur i papreku. Në shovet, mamën, ile, aji, kam një shok një psikiatër për ti, atë kujtesën e ke patologjike të moshën. Dhe kur kaloja ndeja, shikoj pyjet, vendet ku kam qenë ilegal, përfitiroj shoket që kam vdekur, edhe ndjej drifma. Sa ta nuk kanë qenë do si do, kanë qenë njerës të mirë. Ishte një Rajm Latifi, unë atë nga Gorjani, një Vesel Sinani nga Strajani. Janë njerës, edhe nuk mund të kaloj më ande ja. Vesel i Faje Seferi Seni,